Mirë mbrëma të ndëruar të rishikues, ju flas drejt për së drejti nga studio emisionit Këndvështrim. Unë sot jam me Kreshnik Çollakun, kreun e departamentit për politikë në jashtëm në Partinë Demokratike. Dhe Çollaku, mirë se erdhe në emisionin Këndvështrim. Faleminderit, mersi. Do doja ta nisja me një deklaratë të misionit amerikan OSBE, i cili ka deklaruar që në këto zgjedhje kanë kandiduar persona me president penal dhe duhen reforma për të penguar. Si e lexojmë këtë deklaratë, zotë Çollaku? Me precedent kriminal, ende është edhe më rëndë se penal, në base për të bërë një dallim në term. Në fakt është lajmi i orëve të fundit, ka një deklarim, do të thoja të atipik nga pikpamja diplomatike, nuk ndodhë shpesh, e misionit Amerikan në OSBE në Vjenë. Është gjuhë e ashpër, fatikisht. Është jashtëzakonisht gjuhë e ashpër, por fakti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës deklarojnë nga misioni, pra nga prezenca OSBE-s, ka një vlerë të disa fisht për situatën në Shqipëri. E para se Shtetet e Bashkuara në anë të kësaj deklarate i japin mbështetje, imunitet, edhe specifikisht të përshëndesin punën e misionit OSBE-s në Shqipëri. Jemi dëshmitarë se ditët e fundit ka patur thirrje të hapura publike të përfaqësuesve të mazhorancës në vend për dëbimin e OSBE-s, për largimin e OSBE-s nga Shqipëria. Një situatë me precedent vetëm në 45-ën, kur Enver Hoxha largonte dhe shpallte tradhtar dëbonte nga vendi përfaqësues të anglo-amerikan. Do shta e ndikuar nga raporti sekret që dolin në media. Pra, do të thoja që ka një vlerë, deklarimi Amerikan i përvecis i Shtetet Bashkuar, në mështetet të OSBE-s, të raportit të sajnë bizjetë, të punës sajnë Shqipëri, e para është një mështetet për misionin, OSBE-s, kështu që lajmi keqë për kogdhimat, për Edi Ramën, OSBE-ja nuk dëlviz, OSBE-ja është e jetike dhe nevojshme në Shqipëri. E dyta ka dhe një element që mund interpretohet dalushëm nga ana, në të qëfar ka përvejsuar, qëfar ka deklaruar prania Shtetet Bashkuara, nuk referohet specifikisht, por kur përshëndet puna e misionit, do të thotë që edhe raporti, ose raportet që prodhon kë mision, shikohen me një cilësi të veçantë. Kështu që raportet konfidenciale. Kështu që, sigurisht dhe raportet konfidenciale. Kështu që lajmi keq për të përmëndurit në raport, Shtetet Bashkuara dhe Amerikës kushtojnë shumë mëndje situatave tila dhe është një fakti qartë se po ndjekin nga afër situatën, e thonë edhe në këtë deklaratë se janë të shqetësuar për situatën në vënd, specifikisht i referohen dy reformave jetike për të ardhmen demokratike të Shqipërisë, dhe është ajo e dekriminalizimit dhe e reformës në gjyqësorë. Pranojnë se në listat e kandidatëve ka patur njerëz me precedent kriminal, dhe penal sigurisht, por ende dhe më rëndë kriminal. Disa janë larguar, i referohet raportit, dhe disa kanë ngelur në listat e votimit. Dhe ky është fakt, shqiptarët e kanë publikisht të qartë këtë gjë. Përsa i përket opozitës, në një rast kishim e Tër Hoqën, në mënyrë pas asnjë lloj dyshimi, ndërkohë që mandatet u fituan nga precedent, nga njerëz me precedent kriminal, si mandatet e kryetarëve të bashkisë në Kavaj, në Durrës, por ka edhe të tjerë. Këta dy të fundit janë në Durrës, më falni, në Kruaj, por pse jo, edhe Durrësia sa e afër situata është. Këto janë përmendur specifikisht dhe në deklarimet nga të Departamentit Amerikan të Shtetit. Kështu që jemi në situatë të paprecedentshme në Shqipëri në 25 vite pluralizëm. Për fatin e mirë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prendo pres pak, zoti Çollaku, në intervistë të fundit, kryebashkiaku i Krujës, zoti Bushi, ka deklaruar që nuk ka ndërmend të jap dorëheqje. Sigurisht. Dhe ka thënë që askush nuk e kërkuar një të tillë. Sigurisht, patjetër. Unë personalisht nuk do të prisja asnjë lloj përgjigje tjetër. As nga kryebashkiaku i Krujës, as nga kryebashkiaku i Kavajës, as nga 30 deputetët me precedent kriminal dhe të përfshirë vepra kriminale në Parlamentin Shqiptar, 30. As nga rreth 300, po e deklarojtë të ju, rreth 300 drejtorë të niveleve të larta të administratës, dhe kur them drejtorë të niveleve të larta, jo në i drejtorë shkollë, drejtorë niveleve të larta, të provuar të përfshin aktivitete kriminale, grupe emrime nga bandat kriminale të krimit organizuar, edhe këta, si kunder edhe kryeministri sot në parlament, e pa të gjithë,
ka filluar të ndihet sovranist, ta unë jam kryeministër I shqiptarëve, mua nuk më kanë caktuar ndërkombëtarët. Ishte e njëjta gjuhë me cilën Mehmet Sheu, Enver Hoxha, Koçit Xhoxhe flisnin tribunave të Partisë Punës dhe përçmonin imperializmin apo armiqtë e jashtëm të Shqipërisë. Me një ndryshim thelpsor. Ata në atë kohë ja lejonin vetes të sjellje në dhunën e vendit dhe në një popull të shtypur. Sot nuk është më një popull I shtypur. Është po I friksuar, është I varfëruar, është I mpirë mbase, dakord. Por nuk është më I shtypur. Shtetet Bashkuara të Amerikës janë prezent në Shqipëri, vëmendja është jashtëzakonisht e lartë. Lajmi I mirë që do ta cilësoja është edhe prania, të cilën e paralajmëroi ambasadori amerikan dje. Prania javës tjetër mbri në Tiranë, një përfaqësues I FBI, I cili do ta dashohet direkt pranë prokurorisë krimeve të rënda. Dhe me sa duket aktiviteti për të goditur krimin dhe dekriminalizimin në pikpamjen ligjore, do të monitorohet, pse jo dhe drejtohet nga FBI, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe besoj kjo është një fat I madh për Shqipërinë. Është një provë se Shtetet Bashkuara të Amerikës, po pse jo dhe miqtë tanë perëndim, nuk po e lënë Shqipërinë të asfiksohet, të degradojnë në kthetrat e kësaj mafie, që fillon nga këta kryebashkia kriminal, nga ata deputet të cilët kanë frikë të vendosin gishtrinë, kanë frikë të vendosin gishtrinë se dalin njerëz në kërkim ndërkombëtar në gjithë Evropën apo në gjithë botën. Dalin njerëz me precedent, krimi, trafiku të frikshëm. Kanë frikë të vendosin gishtat. Çdo qytetar I Shqipërisë vendos gishtin kur bën një kartë identiteti. Çdo qytetar I Shqipërisë vendos gishtin kur futet në kufi apo për të kontrolluar pasaportën. Deputetët e vendit kanë frikë të vendosin gishtrin të verifikohen kush janë. Sot në parlament u përmendën emra njerëzish me identitet të ndruara, të dënuar apo të akuzuar për të dënuar ndërkombëtarisht për vrasje e prostitucion, që janë deputet parlamentit dhe nuk janë këta që janë për burgje. Një katër sop janë për burgje, po janë rreth një 20 ca të tjerë brenda në sallë, brenda në sallë. Dhe dëgjuam që kryeministri fundit u lodh nga ndërkombëtarët, tha mua nuk më duhen ndërkombëtarët, përderisa më votojnë shqiptarët. Haxhi Kamili kështu thoshte, s'm duhet të ça vendosin fuqitë më dha, për sa të kem këta fshatarët e Shiakut, unë ja dal fuqive të mëdha. Jemi në situatë, pavarësisht ironisë, jemi në situatë të pa precedent. Jemi në situatë e cila është ngjashme vetëm me Bielorusinë. Deklarata të tilla siç bëri edhe Rama sot në parlament, që s'më duhen ndërkombëtarët, unë jam sovran, se mua më duhen shqiptarët, të tilla I bën shkojnë në parlamentin, në atë pseudo parlamentin Bielorus, Lukashenko, fjalimet I hap dhe I mbyll me këtë terminologji. Unë jam sovran, më votojnë këta, më votojnë ata, më duhet Rusia të tjerë le të shkojnë në diallë. Në të njëjtën situatë jemi edhe me qeverisën tjetër. Pse hezitën Rama për të çuar deri në fund reformën e dekriminalizimit sipas jush dhe çuaku? Paktën në parlament kur ai mund të zëvendësojë me deputetë të tjerë. E para Rama ka një problem të madh. Rama ka një problem të madh. Është Rama autori kësaj situate. Këta nuk janë njerëz që kanë kaluar vëmendjes Ramës. Këta nuk janë njerëz që gjenden diku atje, sot ta një infermier në Tropo, jo. Jo, këta janë njerëz jo në 1000, jo në 1 milion, në 100 veta. Lista emërore e Partisë Socialiste në parlament firmoset edhe për shkak të këtij kolli që kemi, në mënyrë ekskluzive nga kryetari I partisë. Dhe në këtë rast është firmosur nga Edi Rama. Kështu që vullneti I tij direkt I parë që të fusë këta njerëz në grupin e tij parlamentar. Kjo u paralajmërua se njerëzit bëjnë sikur nuk din sikur çfarë ndodhi. Kjo u paralajmërua edhe gjatë fushatës. Ka ngelur emblematike batuta, po që në fakt ishte një deklarim I fare I sinqert I njeriu të afërt Edi Ramës, një mentor I tij, themi nga ana mediatike, e Mustafa Nanos, një analist që unë respektoj, por pavarësisht se ndaj mendime shumë ndryshme me të dhe të kundërta, ju kujtohet pohoj se po na duhet një lancë me çdo qelbësirë në Shqipëri për të rrëzuar Sali Berishën. Ajo që u pagzua lancë qelbësirave nuk ishte metaforë. Faktet po tregojnë se ishte vërtet. Ka deklaruar fatikisht një gjë të tillë. Absolutisht po. Absolutisht po. Dhe e justifikojnë atë kohë se na duhet aleancë me çdo qelbësirë në Shqipëri, termi është I drejtë për drejtë për të përmbysur Sali Berishën. Dhe u duk se ne ja përdorëm e I referuam aleancë qelbësirave, këta bënë sikur I irritoheshin ndonjëherë dhe gjysma njerëzve mendonin që kjo është një shprehje metaforike. Nuk ishte metaforë,
qelbësirat janë në parlament, banditët janë në parlament, vrasit janë në parlament, trafikantët e prostitutave edhe drogës janë në parlament, janë në parlament. Pra u provua që ajo batut nuk ishte një batut, ishte një filozofi, pra për të cilën përgjegjësinë direkte e ka Edi Rama, sepse Edi Rama vendosi të ndjekë këtë rrugë, të bëjë një aleancë me krimin e organizuar për të mundur Sali Berishën. Sali Berishën e mundur, problemi është se u nga ngelur qelbësirat brënda. Dhe qelbësirat, apo krimi, në përgjithësi, ka një specifik. Kush ka ndjekur historitë, të qoftë të vendeve afër të tipologjisë së sjelljes të elementëve kriminale apo mafjes, nuk kanë fe, nuk kanë parti politike, nuk kanë ideologjira, janë njerëz, janë kontingjente, janë interesa të mëdha, të cilat ku gjen hapësirë, akomodohen dhe pastaj ti nuk i ke më nën kontroll, të kanë ata ty nën kontroll. Kështu që unë besoj që Edi Rama ka frikë ta kryej këtë një proces të tillë. E para sepse duket sikur e nisën me një dorëheqje të vendosur. Me një kosto absolutisht, shikoj, ajo është dorëheqjet janë këto dorëheqjet apo arrestimet janë ato popcornet që i plasin. Çështja është se brenda në grup parlamentar ka një mbi 20 ca veta që kanë frikë të japin gjurmët e gishtrinëve. I ka njerëz me identitete të ndryshuara në grup që nuk janë përmendur emrat akoma. Dhe ai e di se kush janë, sepse ja kanë çuar listat ambasadorët e huaj në përzyra dhe i ka shpërfillur. I ambasadori amerikan në mënyrë specifike ka shkuar në përzyra dhe i ka thënë mos kandidoni në zgjedhje lokale filanin. Dhe filanin e kandidoi dhe arriti të marrë bashkitë Kavaj apo Kruaj, apo edhe më të tjera, se ka pasur indikacione të tjera. Do thotë që Edi Rama është në këtë peshë morale njërë para publiku. Do duhet panoj që ka bërë një krim të madhë me zgjedhjet dhe me politikën e vend. Krimi i madhë i Ramës është se i dha hapësirë, krijoi një mënyrë të re të bërit politikë në Shqipëri, me banda, me kriminel. Nuk do thotë se shpiku Rama, këto kanë qenë, patjetër kanë qenë, mund duhet të flasë shumë në të ndershme. Element kriminal ka patur momente në Shqipëri, zgjedhjet caktuara, jo të gjitha, zgjedhjet caktuara kanë patur individ caktuar jo që janë të merren me grupe të tilla. Kanë ndodhur raste në mënyrë të izoluara. Për fat të mirë ka qenë një lloj konsensusi mbar politik që këto raste kanë qenë të kush i bënte fshehur apo i bënte në mënyrë të gati periferike. Por shndrimi i këtyre elementëve në një fenomen solid në këto përmasa e bëri Edi Rama, dhe ky është krim tash i politikës. Edi Rama duke bërë dekriminalizimin shpall absolutisht merr autorsinë në mënyrë publike, sepse të gjithë e dimë tani se kush autori, merr në mënyrë publike autorsinë e këtij krimi politik në Shqipëri. E dyta, dhe është akoma edhe më shqetësuesja, është se Edi Rama ka frikë nga këto banda, nga këto organizata kriminale. Ka frikë në kuptimin e plotë fjalës. Ka frikë se këta njerëz sot janë e para mbajnë në Ramën në pushtet, se imagjinoni 30 deputetë të parlamentit shqiptar të largohen, lënë mandatin, ne do të shkojmë zgjedhje parakoshme në ky parlament. Edhe sot që flasim, ky nuk është një parlament legjitim më. Deputet, një parlament me njërin që ka vrarë në Belgjikë, tjetrin që shkon e vret në mes komisariatit në Laç, tjetrin që më thot në kanë dënuar për trafik prostitutash, edhe disa të tjerë, se është parlament më. Ky është një gjiris i shoqërisë, ndërkohë që duhet një tempull i shoqërisë. Kështu që, por është dhe shqetësimi, këta njerëz janë të fuqishëm, sigurisht, këta njerëz kanë krimin në dorë, këta njerëz janë të fuqishëm nga situata financiare, ekonomike, i bëjnë presion edhe Edi Ramës. Edi Rama po tregon një politikan i dobët, sepse një politikan që edhe në rast se do të kishte bërë një moment caktuar, po unë deri këtu po ja fali. Isha i dobët, nuk isha besim tek forcat e mia, doja vetëm të vijam në pushtet, se më luaj karriera politike, duhet të rrezoja Berishën, nuk e mundi dot me vota. Bëra këtë kompromis në këtë moment caktuar të stime dhe arrita bëra këtë e realizova, arzova Sali Berishën. Por në fakt shikon që fenomeni është vrasës për Shqipërinë, për zhvillimin e saj, për integrimin e Shqipërisë. Një burshteti ka forcën, apo qoftë dhe një burshteti, letë mos jetë burshteti, po bolt jetë burr. Po dhe di si është puna njerëz, unë këtë gabim e bëra. Sali Berisha është njeriu këtu që ka kontribuar më shumë, ka bërë për këtë vend më shumë se çdo. Do na duhen politikanëve të tjerë të kalojnë dy fishë kohën e tij për të dhënë gjysmën e asaj që dhajnë. Megjithatë, Sali Berisha është njëri, presidenti i parë i Shqipërisë pluraliste. Është themeluesi, drejtuesi, kryetari i partisë që shëm i komunizmin. Është njeriu që futi Shqipërinë në NATO, është njeriu që liberalizoi vizat, është njeriu që dyfishoi rrogët, është njeriu që mbuloi Shqipërinë me rrugë edhe e zhvilloi. Megjithatë, Sali Berisha e ka dëgjuar. Më falni, këtu kam gabuar, aty kam gabuar,
përgjithësia e shenja, fajëshim të rriqem. Kaq do të duaj, edhe djena mësë në këtë rast. Sigurisht nuk do të ma, sigurisht ne do të do... Zdhe Shovaku, kjo është... Nuk do të ma okoni shqiptarët. A do ketë kosto kjo rezistencë që po bën? Kjo është ndërimi që po bën, Zoti Rama? Shikoni, kjo rezistencë që po bën, pa tjetër do të ketë, ka kosto, kosto e po ndijet në... Qofte të deklaratat e dërgomtarëve? Ka një kosto në izolimin që po i bëhet Shqipërisë, dhe Shqipëria po izolohet. Po unë besoj do të ketë një kosto direkte për Edi Ramën, për karrierën e tij personale dhe politike. Sepse ju thash, po nuk po përdor shansin e fundit për të sjellë të paktën si njëri normal, për të thënë vëllezër, nuk të e bëra, kisha frikë, u tregova i dobët. Në një moment dobësie ju hapa rrugën këtyre njerëzve. Ndëshmëria më çon të paktën para vetes dhe njerëzve është këtu. Me këta njerëz nuk kemi punë, ne nuk po i themi që Edi Rama është bandit e vrasës vet, por e kemi, po e akuzojmë se është njëri që punon, shfrytëzon bandat vrasit për pushtetin e tij. Le të rrezojë këtë alibi Rama, le ti përzër, le të lejoj të bëhet dekriminalizimi, ti largoj këta njerëz nga parlamenti, nga politika, me një marrëveshje gentlemanësh apo burrash me opozitën, pse jo të shkojmë në zgjedhje, le të bëjmë një palë zgjedhje, si njerëz, të shkojmë me programet politike para qytetarëve, programet tona ekonomike, le të na votojnë dhe le të qeverisë ai që shqiptarët e besojnë më shumë. Edi Rama nuk mundet si dasi struci, fut kokën e rërë dhe e lë të gjithën jashtë, sepse është vetëm ai që nuk e sheh humnerën ku po bie edhe ai vetë personalisht. Ai sot po bëhet avokati i banditëve, i vrasëve, i trafikantëve prostitutave, trafikantëve të drogës, po kthehet në një problem madhor dhe për stabilitetin e rajonit, për miqt ndërkombëtar, për Shtetet Bashkuara, për Bashkimin Evropian, për Gjermaninë edhe më radh. A kupton çfarë thotë që misioni i Shtetit Bashkuar në Vjenë, Shtetet Bashkuara në Vjenë, pra, i japin imunitet moral, politik, edhe efektiv, misionit të OSBE-s në Tiranë. Dhe mbasi misioni OSBE-s në Tiranë përgatit një raport me akuzat të tmerrshme për krerët më kryesorë të politikës shqiptarë dhe për deputet parlamentit shqiptarë. A kuptoni që do thotë kënë? A kuptoni që në raport OSBE-s akuzoj Koçrok Dhima se është njëri mafjes ruse në Shqipëri? A kuptoni që do thotë kjo? Kjo nuk do thotë që ka vjedh një tender. Kjo nuk do thotë që ka përfituar naftë. Është njëri mafjes ruse në Shqipëri. Është sikur të thuash është njëri Al-Kaidës në Shqipëri. Është atakuar si raport i pabesueshëm, zoti. Nga zoti Kok Dhima. Nga zoti Kok Dhima. Edhe nga zoti Berisha. Nga zoti Berisha ka një situatë tjetër, nga zoti Berisha për shkak të referencës apo futjes në atë raport, qarkullimit në atë raport të akuzave kërsh i zoti Berisha apo familjarëve të tij, të cilat janë akuza nuk janë të reja. Janë akuza që kanë qarkulluar në përmedia, janë bërë në... Shënë kërësisht në drejtë familjarë. Gjatë 10 vjetë, pak të në 8 vjetë qeverisës ti. Duhet bërë një dalimi qartë. Ka dhe taktika diplomatike për të nxjerrë të tilla raporte në njëherë mbi palët. Dhe mbi palët është pikërisht, kjo është opinioni, sepse më përmëndën e Zotit Berisha. Të gjitha elementet që i referohen Zotit Berisha dhe familjarëve të ti, janë elementet cilët nuk janë të li, dhe aqë më tepër janë elementet cilët janë balafaquar me proceset gjyqësore. Të gjitha akuzat që le bënë, pasuria, implikimi këtu, implikimi atje, të gjitha janë të sqaruara gjyqësisht nga gjykatat e vendit, nga drejtësia e vendit. E megjithatë, Zoti Berisha thoshte që në rast se ka, urdhëroni ti ballafaqojeni. Por a ju bën përshtypje që Sali Berisha është i vetmi i përmendur në atë raport, i cili sqaron me durim çdo akuzë apo pretendim që i bëhet? Provon sqarime dhe me detaje për çdo akuzë që bëhet, çdo pretendim që bëhet. Provon se çdo akuzë është rrëzuar dhe ballafaquar në një gjykatë të vendit, dhe është i vetmi që flet. Pse nuk përgjigjet Kok Dhima? Pse nuk përgjigjet Edi Rama? Pse nuk përgjigjet Anastas Angjeli? Po Ilir Meta pse nuk përgjigjet? Po deputetët me radhë që akuzohen për 1, 2, 3, pse nuk përgjigjen? Jan disa prej tyre. Po dalin thon vetëm që raporti është i sajuar, nuk është i sajuar. Zotëri Sali Berisha ju përgjigj emër për emër, fjali për fjali çdo pretendimi që ka kashit ti apo familjarëve të ti. Në këtë vend të gjithë akuzohen, të gjithë janë akuzuar për pasurira, për këtë apo atë. I vetmi në memorien time dhe ndihmon në rast se kanë tjetër. I vetmi personazh që un kam në memorien time, që në mënyrë publike ka mbrojtur me argument pasurinë e vet dhe punën e vet, është vajza e ish-kryeministit Berisha, zonjar Gita Maltesi. Un s'kam parë njerëz publik të tjerë në këtë vend që të mbrojnë pasurinë e tyre në mënyrë publike, transparente, po 1, 2, 3, të gjithë fshihen
Të gjithë fshihen mbasaj Libis, janë akuza politike, jo si janë bazuara, jo kanë dëshmitarët. Zotëri, përgjigju për akuzat që janë, ose pa dite, po pa dite misioni, dhe pastaj ballavaqohesh është me të. Pra këtu ka një, unë besoj që përmendja e ish-kryeministrit Berisha në raport është një taktik diplomatike, por të dhënë shenjë shiko, nuk është i anshëm, nuk e kemi vetëm me majorancën. Pra, përmendim çdo akuzë në vend, por të gjitha ato që referoheshin zotit Berisha atje, janë akuzat të cilat e çakullojnë, janë konsumuar prej 8 vitesh, dhe jo vetëm nëpër fjalë, edhe nëpër media. Por kanë shkuar gjitha dhe mballëquar dhe kanë kaluar dhe gjykimin e gjykatave, e drejtësisë. Në të kundërt, në raport dalin fakte të rënda të tmerrshme, lidhur me njerëz të tjerë, eksponent njerëz me pushtet të jashtëzakonshëm sot në vend, që nga kryeministri i vendit, që nga kryetari i parlamentit, që nga mega deputetët edhe më radh, të cilat nuk kalojnë. Dhe sot qëndrimi i misionit amerikan në OSBE, i cili duhet të thënë, dhe ma leo të them këtë, është një prezencë e cila, si thua, ka leadershipin, ka një lloj leadershipi moral, politik të OSBE-s, dhe jep këtë mbështetje punës së pranisë këtu, përfaqësisë diplomatike këtu, aktivitetit të saj dhe domosdoshmërisht rrëdhimisht i bie që edhe asaj se çfarë prodhon kjo mision. Kështu që unë mendoj që e vetmja rrugë për të shpëtuar faqe paktën jo faqe nxirr kryeministin e vendit është të mos pengoj procesin dekriminalizimit, ai do të ndodh. Zoti Basha ka paralajmëruar në mënyrë shumë të qartë, unë shpresoj ta ke lexuar kryeministin e vendit paralajmërim. Dekriminalizimi do ndodh. Ka dalur me një variant vet, domethënë majoranca. Shikoni, do ndodh me apo pa vullnetin e Tiranës. Mund të ndodh në rrugë institucionale me konsensus, me marrëveshje, siç na ka hije ta kryen, po do ndodh në rrugë tjera. Ka rrugë tjera, ka edhe rrugë popullit, dhe ka rrugë edhe tjera pasaj që përfshin, që kalon në njëherë edhe mbi njerëzit, edhe mbi ca institucionet të brendshme të vendit. Kështu që ky proces do ndodhë, dhe nuk mundot për vullnet shqiptarëve, po ndodhë se Shqipëria është një nyje të cilën aleatët tonë nuk mund ta lënë të bjerë në dorë të mafjes, sepse rënja në dorë të mafjes është paralele me rënje në dorë të fuqive të cilat nuk i duan zhvillimin, stabilitetin e kontinentit Evropës, pse jo dhe të perëndimit. Është kollaj mbas i bjerë në dorë të mafjes, është kollaj të bjerës në dorë të terrorizve, apo fuqive antiperëndimore apo antidemokratike. Dhe Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian nuk kanë luksin dhe nuk do ta lejojnë Shqipërinë të ecë në këtë rrugë. Edi Rama le të shitet sa të dojë sovranist sot në fortorin e parlamentit. Ledja tërgoj këtë do kara kujtë të dojë, se unë jam kërnizimin për dojnë shqiptarët. Në rrasë se Edi Rama do të refuzojë të shkojë rrugës dekriminalizimit, me konsensus, kjo rrugë do të imponohet nga shumë faktor dhe aktor të cilët është e mira që kryeministri i vendit mos ti provojë në kurizë. Është kërkuar nga opozita dorëheqje e kryeparlamentarit Meta dhe ministrit të Brendshëm Tahiri. Sa qëndrojnë këto akuza? Sa qëndrojnë akuzat? Ne nuk merremi me gjykimin e akuzave. Akuzat duhet i provojnë organet që jetojnë, prokuroria, drejtësia, sigurisht në bazë proceseve transparente dhe ndërshme. Por që këta njerëz apo njerëzit ndër njerëzit më të fuqishëm në vend të hetohen dhe procesi i hetimit të jetë i besueshëm, duhet që këta njerëz të lirojnë funksionet e pushtetit, mundësinë që ai e pushteti për të shtuar presion mbi procesin e hetimit. Samir Tahirit i tregojnë targën e makinës, ministri AA003GB shoqëron trafikant, realizon trafik, eskorton trafik dhe ngarkesat e trafikut. Dhe këtë ja bën një njeri, ja bën në dritë të diellit, publikisht, sigurisht duhet hetuar, nuk mjafton fjala e njërit, nuk bin fare mbrojtjes e mirit, kjo kalon në një proces, hetimi, pa tjetër. Por që hetimi tjetë i ndershëm edhe i besushëm, duhet që gjutërjet i abdorheqe, të shlirohet nga funksionet dhe nga mundësia që a je pushteti për të ndikuar hetimin. E një të gjë edhe me kryetarin e parlamentit, është rasti dytë, flagrant, me akuza shumë të rënda që i bëhen. Bëhet fjalë për një transakcion korruptiv të përmasave të frikshme. Ai është numri 2 i shtetit. Kërkon të hajtoj, kush do të hajtoj? Do të hajtoj zyrtari, vartë si ti do të hajtoj? Minimumi duhet t'ja dorëheqë dhe të lejoj drejtsin të kryej funksionet e veta. Si që ka bërë në rastin tjetër, kur akuzua për dosjen e për videon e priftit. Dhe dorëheqen, la hetimin të krye. Çfarë ndodh tani që nuk refuzojnë të japin dorëheqjen? Pra çfarë ndodh që refuzojnë të paraqiten si qytetar normal para hetimit? Absolutisht çdo ditë që ata vonojnë ta kryejnë dorëheqjen, është një akuzë
është një akuzë shtesë që ja bëjnë vetes, është një element që shton bindjen se këto akuza janë mund të jenë të besueshme. Kështu që ne kemi kërkuar Metës vjen edhe nga përfaqësues qeverisë, janë avokatët. Aq më tepër që është, aq më tepër absolutisht po. Aq më tepër që edhe vetë përfaqësues qeverisë kanë që në rastin e Metës është qeveria që ka jo vetëm që ka bërë këto akuza për të, por edhe që shpërndan materiale të tilla diskredituese për krye ortakun. Duke qenduar te kjo pikë, zoti Shallaku është aluduar për një aleancë të mundshme PS-PD për të shmangur LSI-n. Sa qëndron kjo? Madje ka patur deputet konkret Partisë Socialiste, zoti Sterkaj, domethënë ka deklaruar që e keqja e majorancës është zoti Meta dhe ka bërë thirrje që bashkohet me PD-n. Shikoni, unë nuk jam një njerëz që radikal në pikpamjet e mia apo në sjelljet e mia. Në këtë pikpamje them që aleancat apo kompromiset e mëdha historike, aleancat e mëdha, nuk janë një tabu në një vend. Mund të ndodhin. Ka vende afër nesh, larg nesh, të cilët kanë aplikuar, Gjermania, Italia, Greqia, Kosova. Por që të vi një moment e tillë duhet që vendi të ketë një motiv madhor të këtë ndodhur në vend. Një luftë, një krizë e rëndë, një çdo gjë. Unë nuk shoh asnjë nga këto kushte sot në Shqipëri. Kështu që mendoj që këto teoritë spekulative se aleat këy me këtë apo atë, kam përshtypjen janë stimulohen nga vetë majoranca, nga grupet rivale brenda majorancës, për të krijuar diversion kashin njëra tjetrës. Partia Demokratike nuk ka nevojë, as nuk i duhet dhe as nuk ka pse të shkojë në asnjë lloj aleance me çdo pjesë të kësaj kalbësire të madhe që është majoranca e sotme. Ne sot kemi nevojë të bëjmë aleancë sa më të lirë me qytetarët shqiptarë, me ata që na mbështesin, simpatizantët e tyre. Por pse jo? Dhe me ata njerëz të ndershëm, cilët nuk mbështesin PD-n, kanë votuar Majtas, por që nuk mund të pranojnë që vota e tyre Majtas të katandiset një grup, një band kriminale që qeveris vendin dhe po shkatron vendin në emër të idealizmit të majtëve, të votave të socialistëve të ndershëm. Unë besoj që këta socialistë të ndershëm sot kanë një motiv mbase për te ideologjik apo politik, për të parë po një shpresë tek Partia Demokratike. Për të kaluar këtë moment të rënd të vendit. Në rast se do na duhet të bënim një aleancë, po do të isha e prirur shumë të bëja një aleancë me qytetarët, qoftë majtë të vendit, për të hapur një dialog tonin me to. Nuk jemi në situata normale politike, jemi në situata të jashtëzakonshme politike, por në asnjë mënyrë nuk mund të shkojmë drejt një aleancë, drejt një loje pushteti, derisa në Shqipëri nuk ka ndodhur ndonjë çështje e madhe, sepse jo tash. Mund ndodhë nesër një luftë, edhe do duhet të krijohet një por në situatën që jemi nuk shoh asnjë lloj motivi absolutisht përveç se spekulimet apo diversionet nga ana majorancës në hall për të shpëtuar ndërmjet këtyre lodrave se shiko bëjmë ne koalicion e PD-n apo nuk ka të tillë. Partia Demokratike është në aleancë me qytetarët e Shqipërisë dhe me ata që nuk janë simpatizantë e saj, do të luftojë që këtë të keqe të ndarë në dy pjesë, në dy ortak, ta rrezojë, ta përmbysë dhe të fusë qeverisjen e vendit dhe politikën e vendit në shira normaliteti. Pastaj ku mund të bëjmë gara, programesh, projektesh apo idesh politike. Sot jemi në situatën e luftës kundra krimit. Dhe krimi përfaqësohet në këtë band qeverisë, kriminelësh, trafikantësh që në mënyrë të qartë po na e thon të huajt po e shohin vetë. Dhe këtu nuk ka nevojë të bëjmë betejë politike. Ktu është betejë kundra krimit. Kundra krimit jemi të gjithë. Jemi në djathët, janë të majtët, janë socialistë ndeshëm që i votojnë. Jemi të gjithë pra. Prandaj këtë aleancë do përpiqemi do punojmë Partia Demokratike çdo ditë të bëjmë. Aleancën me qytetarët e ndershëm të këtij vendi. Çfarë do të majtë? Ne po shohim që dita ditës po të kurret grupi parlamentar i opozitës. Kanë thënë për zonjën Doda dhe... Mund të ndodhë. Zonjën Velia që do mund të shkëputet? Nuk e di, kam dëgjuar në media të tjilë lajme, nuk kam në informacion konkret për këtë gjë, po mund të ndodhë, nuk është një fenomen që nuk ndodhë. Grupet tjilë mafiozë që janë qeverisën e vendit, nuk kanë asilë problemi të joshin përvejsus të opozitës, deputet, diku një interes, diku një blerje, diku një presion, ndodhin të tilla. John Kerry e paralajmëroi këtë para 2 vjetësh. Pikërisht këtu janë ky është fenomeni i mafias. Blen opozitat, bllokon mediat, kur nuk i blen i bllokon. Intimidon qytetarët, shkatron apo rekruton bizneset. Kjo është mafia, nuk ka. Dhe pastaj fillon me ekzekutime në rrugë. Ku nuk binte, fillon ekzekutimet. Diku një bankier, diku një gazetar, diku një politikan,
dhe tila. Pra pak faza nga kanë ngelur. Dhe tila diversione kundra opozitës mund të ndodhin. Nuk është gjithë sigurisht që të bënd tjesht i knaqër e lumtur, por mund të ndodhin. Në në jemi të përgatitur nga pamja psikologike për ta pritur të keqen tjetë sa me i gjëre mundshme, sepse kur në kryet të qeverisë që ndronë një vullet e tjilë kriminal, krimi përdojë është dhe lojë mënyre për të dopsuar, për të intimiduar, për të kompleksuar atë që është kundërshtarit i kryesor, opozita politike në një vënd, pati të pasaj edhe shëqëria poshtë. Por duke intimiduar apo dopsuar opozitën, arin të thyë se të është atë frontin, balin e opozitarizmit që është me gjërë se opozita politike. Që që jemi të përgatitur për çdo lloj historie që ka të tentojnë të bëjnë. Qëfar do të duan mund të bëjnë, dash të blenë, të bëjnë presion, të kompleksojnë, të sulmojnë, të ndotin, të bëjnë qëfar do të duan, nuk na e kemi ndarë më në këtë pamje, asë një efekt nuk na bënë, asë nuk na kompleksojnë, asë nuk na shqetësojnë, synimin kërësor është alianca me qytetarët. Kjo është pjesa dhe cilën ne nga mjëzit dhe ndarë jemi të gatshëm të angazhuar për të afituar, për të binur dhe për të kaluar të procesin, cilin nuk është i letë, kërkon volum pune, kërkon kohë, kërkon nerva, kërkon përruinësi nga na jonë patjetër, kërkon durim të matë për dëgjuar kritikat e njerëzve, dhe jemi të gatshëm të bëjmë të proces. Lëret politike për të në salë parlamentit atje këte, janë totalisht një rëndësie terciare, as sekondare. Kështu që po të kënë ndarë mëndële të bëjnë opozitës, partizë demokratike, kjo gjë nuk e krijon asnjë problem. Dhe Qëllaku, përmendët që shumë shpejt pritet vinë një ekspert i FBI-s në Shqipëri. A është në sinkron kjo me deklaratën e kryeprokurorit Lalla që shumë shpejt pritet kemi arrestimet e zyrtarëve të lartë? Nuk e di. Për mua, prania vëmendje Shtetit Bashkuar në një rajon si Ballkani, dhe në mënyrë specifike në Shqipëri, është një garanci jetike për vendin, në çdo fushë të jetës sonë. Sepse, jo sepse Shtetet Bashkuara janë fuqia e madhe sot në globë, por është dhe fuqia më demokratike në globë. Që çdo vëmendje amerikane është një garancim shumë për të drejtat e qytetarëve, për standardet e jetës, për liritë e njeriu. Në këtë pikpamje kam përshëndetur dhe jam personalisht, po besoj të gjithë, nuk mund gjesh, ose gjem pak që e kundërshtojnë, shumë entuziast për praninë e një strukture zyrtare të institucioneve aq prestigjioze të tij, si FBI, pranë prokurisë kriminale të rënda, pranë hetimit shqiptar. Është një garanci, është një ekuilibër, është një siguri e fortë se kësaj radhe nuk do të shpëtojnë. Kësaj radhe nuk do të shpëtojnë. Prit kemi arrestimin e zyrtarëve të lartë. Në rrasë do luftohet krimi, në dekriminalizime, nuk mund të ndodhë pa arrestimet e zyrtarëve të lartë. Që në listë janë edhe dysh ministrat PD-s? Unë nuk e di se çfarë lista shka. Besoj që Partia Demokratike ka tërguar, jo me fjalë, për në vepra, se absolutisht ku ka akuza, ne nuk japim imunitet për akuza korruptive për kriminale, ka shi zhdulloj individi. Zhdulloj individi është i detyruar të balavëqohet me ligjit, me drejtësi, të provojë akuzat e vetë, drejtën e vetë. Pra, ministra e ministra, zyrtari e zyrtari, të gjithë, përsa i përket Partisë Demokratike, janë të detyruar të shkojnë balavëqohen me ligjin. Partia Demokratike nuk jep imunitet për asnjë lloj aktiviteti korruptiv, kriminal të zyrtarëve apo ish zyrtarëve të vetë. Dhe kjo nuk është retorik, këtë e kemi provuar me fakte. Jeni të gjithë dëshmitar, zoti Basha, në mes të fushatës zgjedhore, s'kishte as kohë për të ndruara për të vënë emra më, patëm sinjalizimet se një kandidat hyr në një zonë që cilën sigurisht mund ta kishte fituar. Ishte me precedent të tillë kriminal, pa pritur, pa u vonuar, pa gjetur asnjë lloj justifikimi, e çregjistruam kandidatin, e larguam nga gara për të treguar që ja, ne nuk bëjmë kompromise çfarë do lloj të jetë çmimeve dhe kostoja. Nga ana tjetër duhet që pala tjetër po të ecë në këtë rrugë. Në gjykimin tim, po, që të bëhet dekriminalizimi i plotë dhe i besueshëm në vend, duhet këtë fillojmë arrestime zyrtarësh të lartë. Sepse ata janë më të akuzuarit dhe ka emra direkt njerëzish. Si mund të ketë dekriminalizim pa ndalur këta njerëz, pa i nështuar hetimit, qoftë duke i arrestuar, qoftë duke i zhveshur nga funksionet. Si mund të hetohet trafiku i drogës në Shqipëri pa kthyer në të pandehur, të paktën, pa arrestuar fizikisht apo jo, mund të hyjë diskutim. Ministri i Brendshëm, sa Mirta Jerin, më thoni si mund të hetohet. Kur oficeri antidrogës
partner aleat një shërbimi luftë kundra krimit aleat dhe partner, akuzon direkt në makinë ti bëshin trafiku të transportoheshin njerëzit. Tani më thoni si mund të hetohet trafiku drogës në Shqipëri pa marrë pandehur të paktën ministrin e Brendshëm? Si mund të hetohet afera korrupsionit me Çez ose me këtë ose e këto historitë tjera pa marrë pandehur Lirmetën? Më thoni si? Por këta që kapin rrugës që u bën nga gjob për berberin që spagu kuponin, ajo është lufta kundra krimit. Jo më është kundra zyrtarëve që kanë mundësi pushtetin në dorë për të korruptuar, për të kryer aktivitet kriminal. Dhe nuk mund të bëhet patur arrestime të këtyre njerëzve. Ndalime, ai që nga funksioni, nuk e di pse në formë. Kështu që besoj që prania një zyrtari të FBI-t në mënyrë institucionale, dhe jo vetëm si vëzhgus, po institucionalisht në strukturat tona të hetimit, është një garanci e sigurisë se të tilla do kemi. Dhe shpresojmë që të kemi. Sepse nuk ka rrugë dalje tjetër. Zolaku, a ka nisur analizën në Partinë Demokratike në lidhje me humbjen e 21 qershorit? Po në fakt duke parë nga raporti ose bëjë u diri, duke se humbja ishte më shumë vjedhje. Grabitje, manipulim zjedhesh, dhunim zjedhesh se sa humbje. Sigurisht në nuk themi që kemi fituar zjedhe, do të ishte realiste kjo. Por duhet të kujtoj edhe këtë gjë që sigurisht analizës tonë, dhe analiza ka filluar të bëhet në mënyrë kapilare, me një udhëzim të kryetarit Basha, jo çdo deg, për çdo qendër votimi, çdo kuti votimi, është marrë në analizë dhe kemi një statistikë të qartë tashmë, pra pas kemi një analizë detajuar, mos e them. Absolutisht detajuar, në çdo kuti votimi çfarë ka ndodhur. Çfarë ka ndodhur në 2013, më parë, më tej dhe sot. Pra kemi një të paktën kemi një hartë se çfarë ka ndodhur shumë të qartë në vend. Sigurisht nuk do të ngelet këtu, kjo do të shërbejë një bazë të mirë për të parë ku kanë funksionuar strukturat tona, ku kanë qenë defekte. A po jetë pasur me një ndryshim në strukturë? Po nuk e di, kjo është gjë pasaj që del mbas analizës dhe besoj që nuk mund të ketë një paragjykim në këtë, asi do të ketë ndryshim, asi nuk mund të ketë ndryshim. Në rast se analiza e strukturës apo gjithë komponentëve çon në rrjedhimin logjik se një strukturë X apo një zgjedhur X duhet lëvizë, mund të lëvizë, nuk ka ndonjë paragjykim për të, nuk ka ndonjë dramë të madhe në rast se kjo ndodh. Por kjo nuk është filozofinë vetvete, pra nuk bëjmë analizë që të ndrojmë sa njerëz apo nuk bëjmë analizë që të mbrojmë sa njerëz. Në rast se komponent të strukturës së Partisë Demokratike të Lituesit, gjithë zinxhiri ka provohet që ka apo analizohet që ka nuk ka funksionuar, sigurisht ajo duhet kolauduar më mirë, duhet ndryruar, duhet përmirësuar, ama ku ka funksionuar struktura, situata, degët, ajo duhet marrë si model, duhet çuar përpara. Pra jemi në të vullnetshëm dhe zoti Basha në mbledhjen e fundit kryesisht që patëm, pritet kemi një tjetër shumë të rëndësishme çështje ditësh me fokus të organizimi. Absolutisht do të ecim në këtë drejtim. Pra kemi sot të qartë një panoramë të çfarë ka ndodhur në vend dhe kemi vullnetin për të ndërhyrë në mënyrë specifike kudo ku ka ndodhur defekti. Duhet patoparasysh që strukturat e Partisë Demokratike dilin nga një periudhë jo e gjatë konsolidimi, për 8 muajsh, po them praktikisht, funksionoi në pjesën më të madhe struktura, po sigurisht pati edhe element ku defektuan, dhe pati defekte edhe serioze në sektorë. Patjetër këto do korrigjohen, duke ndryruar, duke përmirësuar, duke shtuar. Pra format se si do të korrigjohen janë për të diskutuar dhe diskutojnë në mënyrë kolegjale dhe gjithë bashkë. Por vullneti për të bërë korrigjimet, pra absolutisht është qëndrueshëm. Edhe pse sot analiza e zgjedhjeve nuk mund ta anashkalojë dhe faktin dhe raportin e OSBE-dit mbi zgjedhjet, ku për herë të parë në vend nuk në një raport ndërkombëtar nuk përmendet as metaforikisht, as sinonimikisht shprehja zgjedhjeve lira të ndershme. Do thotë që këto zgjedhje që janë një kulm manipulimit, një përballje të shtetit, një përdorimi i strukturave shtetërore kundra qytetarëve të vet. Dhe kjo nuk duhet neglizhuar dhe kjo është pjesë e analizës dhe e një vështrimi objektiv të asaj çfarë ndodhi. Kjo nuk është alibi për të justifikuar as gabimet tona, strukturave tona ku kanë patur, por nga ana tjetër do të ishim krejt pandershëm. Po të kishim shikuar historinë rozë, pra një palgjede normale, dhe u humbën dhe tani hajde se çfarë ka ndodhur. Në fakt jo, panorama duhet pare plot. Shteti nga njëra anë, manipulimi, bandat kriminale nga njëra anë, provat të cilat u provuan nga vëzhguesit ndërkombëtar, pa tjetër dhe aktiviteti Partisë Demokratike, ku i rezistoi presionit, ku nuk i rezistoi presionit,
ku pati defekt dhe ku pati epërsi. Pra nuk ka për të parë për të bërë analizë realiste duhet kemi një panoramë objektive dhe realiste të çfarë ndodhi në Shqipëri. Dhe besoj që koha që morëm ishte një zgjedhje e mençur, që zoti Basha mori ishte një zgjedhje e mençur e pjekur, pasi la në mënyrë objektive për të krijuar një pamje sa më realiste të çfarë ka ndodhur dhe se si është sjell Partia Demokratike në atë çfarë ka ndodhur në këtë zgjedhje në Shqipëri. Çollaku, si njohësi mirë i politikës së jashtme, si e vlerësoni votimin e fundit të Shqipërisë në OKD? Nuk ishte në sinkron me alatin tonë që ba? Jo vetëm që nuk ishte, përshë në të kundërt. E bleri mund para gati një viti, kam patur një shkrim, kam patur një tezë dhe kam thënë edhe në mënyrë publike në media, në atë vizive dhe të shkruar. Dhe kam akuzuar, apo teza ime ishte që Edi Rama është një dilemë. Dilemë të madhe në mjetë lindjes dhe perëndimit. Ku e shija këtë dilemë? Ju kujtohet debati, unë personalisht e kam bërë, po jo vetëm unë, me përdorimin, me keq përdorimin e termit partner strategjik. Në muajt e parë të Edi Ramës në qeveri, kushdo që i hynte në zyrë, e thoshte, ty të kam partner strategjik. Në diplomaci, partner dhe aleati strategjik, në çdo manual diplomatik, apo të aleancave, emrat, komplimentet, nuk janë fjalë në bosh, në ajer. Ma çdo fjalë që thua, jep një kod. Diplomacia është gjuhë e kodëve, është gjuhë e termave të sakt. Dhe kur thua aleat, apo partner strategjik, ke kapur pikën maksimale të marrëdhënieve që mund të ketë një vend në një tjetër. Çfarë është bëjmë basë një leksion, mikroleksion aleancash, apo diplomatik, nga se kemi reko. Qfarë është, qfarë janë aleancat? Dy vënde që mardhënje që mund të kenë? Mund të kenë mardhënje miqësorë. Mund të kenë mardhënje shkëmbime shë reciprociteti. Shkëmbime reciproke mund të kesh dhe një vënde që janë në luftë. Do të kesh dhe një vënde që janë në luftë. Janë në luftë dy vënde, por kalon një vi ujë që atë e deri këtu, ka marrëveshje reciproke që nuk do e prishim ujin. Nuk do prekim puset e ujit, po e banalizoj. Pra, ka marrëdhënie reciproke, ka marrëdhënie miqësore, ka marrëdhënie partneritetit ftohtë, ka marrëdhënie konjunkturale, ka aleanca të vërteta, ka aleanca në zhvillim, ka aleanca strategjike. Termi, kur thua aleancë strategjike, është pika me lartë e aleancave dhe marrëdhënieve me një vend. Është ajo lloj aleance e cila politika e vendit e jashtme, sidomos sepse bëhet fjalë në sjelljen e jashtme të vendit, përputhet pikë për pikë dhe në mënyrë të pakushtëzuar nga njëra tjetra. Pra, çfarë bën njëri vend dhe lartë strategjik e bën dhe mbështet pa diskutime. Kanë të njëjtat synime. Kanë të njëjtat miq ndërkombëtar. Nuk mund të jesh lart strategjik me një vend dhe ti je po lart strategjik dhe me armikun e tij. Nuk ndodh kjo. Pra, është një Po e diskutoj në doktrinë. Çfarë pam në momentet e para të ardhjes së Ramës si kryeministër? Kushdo që i futej në zyrë, ka malacë dhe gjithë. E para një nuk është serioze. Dhe ideja e parë ka qenë që shikoj, ky nuk e di kuptimin kësaj fjale dhe e përdor pa dogan. Por më tej, mendimi im ishte se shikoj, ky e di se çfarë bën. Por duke quajtur këdo aleat strategjik, ky ul peshën e rëndësisë që termi ka. Dhe rëndësinë që termi ka, ka vetëm një vend në glob, në gjykimin tim, që meriton ta quajmë ala strategjik, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e dyta mund të jetë edhe Kosova. Për specifikën shteti, se ne jemi një kompor. Pra, në momentin që ky ja thotë të gjitha ala strategjik, do thotë që do të humbasi peshën tek ai që vërtet e meriton. Dhe mendoj që kjo është një dilemë që ai ka në mjet lindjes dhe perëndimit. Nga ana tjetër shikonim një afrim të tepruar me vendet lindjes. Informacionet ishin që emisar, përveç se edhe publikisht, një afrimi i tepruar, do të thoja, dhe personal gati me Erdoganin e Turqisë, një kryeminist, një president. Edhe përtej asaj që duhet ishte raporti miqësor nëpërmjet procesit të dy vendeve. Lajmet ishin që emisarët e Ramës shëtisnin nëpër Moskë deri në Iran, në kërkim të mbështetje financiare, bankave, premtuar biznese për të ardhur në Shqipëri. Ju kujtohet, ka qenë një takim i famshëm i Edi Ramës me ministrin e jashtëm rus Lavrov në OKB, në New York,
takimi i cili nuk u bë publik fare nga Ministria e Jashtme shqiptare. Lajmi doli vetëm nga Ministria e Jashtme ruse. U na shkalua. U nuk u bë transparent fare. Dhe siç thonte, siç doli nga pala ruse, Edi Rama ka premtuar midis tjerave Ministrit të Jashtëm Lavrov favorizim biznesesh ruse në Shqipëri. Un personalisht, por edhe të tjerë kemi kërkuar në mënyrë publike të bëhet transparent temat e takimit, sepse është takimi ndërmjet me një ministrin e jashtëm rus, nuk është takimi i dorës 4 apo 5. Është një ngjarje e rëndësishme. Dhe duhet në mënyrë absolute që për specifikën që ka Rusia në raport me Shqipërinë, Kosovën, NATO-n, aty ne jemi një vëllëtar i NATO-s. Dhe kur ministri ka minimumin e detyrimit të bëjë publik agjendën çfarë diskutohet me ministrin e jashtëm rus, sepse nuk është se po diskuton me ministrin e jashtëm italian, është ministri i jashtëm rus. Dhe ti je vend i NATO-s, antar i NATO-s, nuk je një vend në qefin tënd, kur nuk u përmend një fakt të tillë. Ndërkohë Edi Rama fillon në shfaqjet nervoz me Bashkimin Evropian. Ka deklarata të vazhdueshme, si ajo kur i bën presion Bashkimit Evropian se nëse nuk na pranonin, ne do bashkohemi me Kosovën, si ajo kur thotë se Bashkimi Evropian, Evropa ka humbur rrugën, se Evropa nuk decide në mënyrë strategjike me Ballkanin. Pra ka shenja të një lloj arrogance, të një toni pakënaqësie kash i BE-s. Dhe sigurisht nuk ka asgjë të ndryshe. Shtetet Bashkuara, BE-ja janë forca shqetësuese, bezdisëse, kash i qeverive dhe qeveritarëve të korruptuar apo qeveritarëve apo qeverive, të cilat duan të drejtojnë pa respektuar ligje, të drejta edhe kode. Sigurisht BE-ja kërkon standarde. Sigurisht SBA-ja u rita koka, thotë, shikoni këtë mos e bëni, këtë e bëni. Dhe kjo për qeveritarët të natyrës Edi Ramës apo të këtyre të tjerëve bëhet bezdisë. Dhe kanë gjetur një rrugdalje në gjykimin tim. Dhe rrugdalja është lindja. Lindja çfarë bën? Lindja ofron banka me interese të ulta, cash, ofron partneritet politikanëve në bizneset ndryshme që financohen nga qarqe jo shumë të qarta, dhe shumë u komodet merresh për një zyrtar të korruptuar, shumë u komodet bësh ortak me qeveri, individ, këtej nga lindja, nga vende që standarde demokratike i kanë në shkallën e fundit. Dhe unë them që Edi Ramës po i ndodh ky proces, i lodhur nga qeverisja nën monitorimin e BE-s, e SBA-s, po fillojnë të gjetë zgjidhje nga lindja. Dhe fakti që Edi Rama merr vendimin akut që në OKB të votoj kundër interesave të Shtetit Bashkuar të Amerikës, është absolutisht produkt i lobimit, i kërkesës të tilla vendeve, të cilat kanë kontradikta të mëdha me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë po e them me bindje këtë gjë, sepse nuk jam njëri që e them të historinë nga Tirana, jam njëri që kam shërbyer 5 vjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës në ambasadën tonë në cilësinë e ministrit fuqiplot të zëvendës ambasadorit. Dhe e di se me çfarë vëmendje, dhe çfarë tensioni, dhe çfarë betejash politike diplomatike ndodhin në rast se votash të tilla strategjike për SBA-n, për aleatët e saj në OKB, në rast se konfliktit izraelo-palestinez. Shqipëria kurrë në asnjë rast nuk ka devijuar të dalë në qendrim kundra Shtetit Bashkuara dhe Amerikës. Kryeministri Berisha ka qenë kategorik dhe i qartë në këto qendrime të qeverisë shqiptare. Edhe ku kjo e ka kushtuar prishje marrëdhënies me miq apo vende të tjera mike, siç është rasti i situatës me zotin Erdogan. Pra, është rasti i parë i paprecedent që Shqipëria bën këtë sjellje. Përfitimi i Shqipërisë në këtë sjellje është zero. Ne nuk kemi asnjë lloj interesi në atë votim. Ne kemi ndjekur në atë votim një parim, parimin e një zgjidhje të bashkëpranuar nga dyja palët, izraelitët dhe palestinezët, dhe absolutisht kemi ndjekur si aleat strategjik, pa kushte, pa paragjykime, qëndrimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe aleatëve të tjerë, tonë strategjikë të Gjermanie, Britanie e Madhe. Çfarë ndodh që Edi Rama ndryshon qëndrimin dhe voton kundra SBA-s në OKB, ka në një interes direkt të ndryshuar Shqipëria në këto dy vende, por Palestinës nuk ka, përkundrazi, deklarimet e ambasadorit palestinez në Beograd janë se Kosova është pjesë e Serbisë. Dhe në rast se teoria që përpiqen ta mbulojnë se po i japin vot palestinezëve për të miqësuar me ca vende arabe që të japin votën për Kosovën, bie. Palestina, autoriteti më i lartë palestinez në Beograd deklaron që nuk do njohim kur Kosovën. Ambasadori palestinez në Beograd thotë Kosova është pjesë e Serbisë. Atëherë nuk ka ndryshim të drejtim. Çfarë ka ndryshuar? Ka interes direkt Shqipëria në këtë histori? Direkt nuk ka. Shqipëria është pjesë lobimesh. Dhe me sa duket tek Edi Rama, te qeveria shqiptare ka patur efekt lobimi i atyre vendeve, të cilat kanë shkuar dhe kanë votuar
kundra interesave të Shtetet Bashkuara të Amerikës apo rolit të Shtetet Bashkuara të Amerikës në zinë të dialogu të madh. Vota dhe për të mos u zgjatur, vota në OKB në rezolutën që propozua për flamurin palestinez ishte një provokim i rolit të Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë dhe luajnë si negociator të bisedimeve ndërmjet Izraelit dhe Palestinës. Shtetet Bashkuara, sikundër të Shqipëria dhe vende tjera në botë, janë për një zgjidhje të pranuar nga palët. Propozimi dhe rezoluta në OKB ishte një zgjidhje e njëanshme, e cila në esencë sfidonte rolin e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të tjerë, por në mënyrë specifike Shtetit Bashkuar të Amerikës, presidentit Obama, si ndërmjetës i atij dialogu. Vota njëanshme diskrediton Shtetet Bashkuara. Fatkeqësisht Shqipëria voton, rreshtohet me ata që votuan esencë kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe kjo nuk ndodh për interesat direkte të Shqipërisë. Kjo ndodh se Edi Rama, qeveria shqiptare është lobuar në mënyrë të qartë nga vende të cilat nuk ja duan mirën as Shqipërisë, as Kosovës, as Evropës, as NATO-s dhe as Ballkanit. Oçollaku, falenderoj që kisha sot emision këtu. Falenderoj domnë. Të nderuar të shikues, ishim me Krishnik Çollakun, kreun e Departamentit për Politikën e Jashtme të Partisë Demokratike. Ne lë takim sërish në misionin e ardhshëm, bashkë natën e mirë.